Agjencia e zbatimit të gjuhës në bashkëpunim me Universitetin e Europës Juglindore në Shkop kanë organizuar konferencën shkencore dyditore ndërkombëtare me temën Terminologjia dhe roli i saj për njohjen e gjuhës profesionale. Konferenca është zhvilluar në hapësirat e UEJL-s në Shkop dhe ishte në kuadër të shënimit të ditës ndërkombëtare të përkthimit me pjesëmarrës dhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme arsimore e shkencore nga Maqedonia e Veriut, Kosova, Shqipëria dhe Bulgaria. Mysafirët e të pranishmit të tjerë i ka përshëndetur Ilber Sela, drejtor i AZG-s. Ai tha se tema e konferencës, terminologjia dhe roli i saj për njohjen e gjuhës profesionale, është një strategji e nevojshme për të diskutuar dhe shqirtuar mundësinë se si të zgjidhen e tejkalojnë vështirësi dhe sfidat me të cilat ballafaqohen gjatë përdorimit praktik të gjuhës e sidomos gjatë përkthimit. Unë besoj dhe shpresoj se së bashku për të kontribuar në këtë aspekt, duke dhënë një mesazh të qartë për qarqet dhe institucionet tona, ku do të ndodhen e ku do të veprojnë. Të gjithë e dimë se terminologjia është një forë çështje shumë e delikuar, prandaj nevoja për të zgjidhur këtë është tepër e madhe. Por vetëm bashkëpunimi dhe bashkëveprimi mund të na çojë drejtësi, duke hedhur në një rrugë në rrugën e gjatë të rritjes çdo ditë, varësisht nga rritjet dhe shtypet e reja teknologjike, informatike, të cilës sjellin edhe një terminologji të re. Duke i përgjigjur kësaj sfide, unë besoj se do t'ja dalim të jemi të përgjegjshëm dhe të përgjegjshëm për punën që e bëjmë. Agjencia e zbatimit të gjuhës është e gatshme të vazhdojë me të gjitha kapacitetet e saj. Këtë e ka dëshmuar edhe më përpara, prandaj po dëshmon edhe tani në anë të kësaj konference. Prandaj, ju uroj një fillim të këndshëm dhe punë të mbarë Në kuadrin e konferencës shkencore ndërkombëtare, AZG ka nënshkruar edhe dy marrëveshje bashkëpunimi me Akademinë e Studimeve Albanologjike, si dhe me Muzeun Historie Kombëtare të Shqipërisë. Normalisht ndihem shumë i lumtur sot, për krah marrëveshjes që kemi në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë. Marveshin që e kemi poshtë me Fakultetin Filologi, Universitetit Tiranës. Ja që sot, bashkëpunimin tonë që e bëmë Lazarov dhe mitë sot me bashkën e zarek se kori të akademis të sëllim rëvërmike, Zotin e Nisha, një këtë që të mua, që ka në një gjimë shumë madhe të rëmësis. Në sot, të iniciativa, që të komar të zikri bashkëpërish të i bisedonë, sot e kemi jetë në letë, Ja sot në shkëtë në këtë marveshën, e besoj që unë si drejtor e fremdoj të përzën në sëti, rektor ose asturin në këtë institucion, dhe besoj që shumë unë në shkëtë në bashkëpërën, dhe besoj që të këtë në bashkë, sepse unë jam një vi që dua që marveshën të jetë në vetë këtë të matërë në partijë. Atërë e të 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 atëherë nuk ka e vlerë. E them kënë sepse, si kur se dhe një për gjurë të është në kështë. Funkcionire, e për të të thamë, e sotë në plane, po më vetë është mua, i së të trafë të duhe të dorë, që është prezentu, dhe të gjithë të tjerëve, i ka të temë në zbatim, për që dhe në zbatim i eksirë në ulike në në njëse, perë. Unë e në njëse, të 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 Edhe që pensaj që të është një që të ishë në ambetur të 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 Në këtë aktivitet shkencor ndërkombëtar kanë marrë pjesë Besa Arifi, prorektore në UEJL, Remzie Shahini Hoxhaj, profesoresh nga Universiteti i Prishtinës, Luan Përzhita, rektori i Akademisë së Studimeve Albanologjike nga Shqipëria, Skender Hasani, drejtori i ITSHKSH-s dhe Xhemet Hajredini, studiues. Të gjithë këta janë shprehur të kënaqur me pjesëmarrjen e tyre në këtë tubim të rëndësishëm shkencor.
ata përgëzuan edhe punën e Zotit Ilver Sela. Do të thotë sot mbahet një konferencë ndërkombëtare shkencore që ka të bëjë me përdorimin e gjuhëve dhe me shumë gjuhësinë dhe më konkretisht tema është për terminologjitë profesionale gjuhësore dhe përdorimin e tyre dhe sfidat që lidhen me përdorimin e tyre në përgjithësi në vendet të cilat përdorin më tepër gjuhë. Po, është temë shumë e mirë dhe mendoj se do të bëhet një punë mrekullueshme me këtë konferencë. Organizatorë është sigurisht Agjencia për zbatimin e gjuhëve në kuadër të Maqedonisë së Veriut, por edhe Universiteti i Evropës Jug-Lindore në Shkup dhe në Tetov. Kështu që është një vend shumë i mirë për të studiuar këto aspekte të përdorimit të gjuhës, duke pas parasysh se universiteti është një universitet trilingual ku programet studimore shkojnë në gjuhën shqipe, në gjuhën maqedonase dhe në gjuhën angleze dhe që është një shembull shumë i mirë për përdorimin e mëtej për gjuhëve në mënyrë oficiale. Këto tema ndonjëherë janë pak sensitive, janë delikate, për shkak se shumë gjuhësia ngjallë edhe debate dhe polemika të ndryshme në një shtet, të cilat zakonisht e kanë edhe atë aspektin politik, por në fakt, domethënë përdorimi i mëtej për gjuhëve është diçka që e bën një shtet posaçërisht të rëndësishëm në aspekt multietnik dhe të afërt ndaj të gjithë qytetarëve të vet. Patjetër që po, domethënë është një agjenci e cila merret me zbatimin e gjuhëve të ndryshme, do me thënë, të cilat përdoren në Maqedoninë e Veriut, por më konkretisht për detyr ka pasur, do me thënë, regulimin e zbatimit të gjuhës Shqipe si gjuhë oficiale brenda shtetit të Maqedonisë së Veriut. Thash, kjo tem ka qenë diçka që në të kaluar në kanë gjallur shumë debat, por që tani me zbatimin e gjuhës e shohim që me të vërtet është diçka që shtetit i jep një konotacion shumë pozitiv dhe shumë gjithë përfshirës. Konferenca është një rëndësie të jashtëzakonshme, do më thënë çështja e përdorimit të gjuhëve zyrtare, sidomos këtu në Maqedoni, po dhe gjithandej në këtë regionin kur ne jetojmë, është e rëndësishme për shkak të aspektit multietnik në të cilin jetojmë. Agjensioni ka bërë një punë të jashtëzakonshme me punimet të cilat po prezantohen sot, po kjo po ashtu do të shërbej ndryshimit të diskursit shoqëror në aspektin e akseptimit të njëri tjetrit, aspekteve kulturore që na ndajnë edhe njëkohësisht edhe na bëjnë bashkë. Kështu që është një iniciativ shumë e mirë edhe shpresoj të mos jetë e para dhe e fundit, po që të ketë një vazhdimësi. Unë jam profesoresh në Universitetin e Prishtinës, në Departamentin e Gazetarisë dhe Shkencave të Komunikimit. Ne kemi një bashkëpunim të gjatë me Zotin Sela. Njihemi që nga koha jone studimeve, ne jemi nga shkolla e Vjenës, kështu që kjo është një vetëm ndër bashkëpunimet e para, po shpresoj që do të kemi edhe bashkëpunime të tjera në vazhdimësi. Në fakt, është shkënaqësi e veçantë për mua dhe ftesa që mora nga drejtori i agjencisë, Zoti Ilver, që jam prezent këtu në një nga konferencat ndoshta më interesante që janë zhvilluar kote fundit që lidhet me gjuhën shqipe, me zhvillimin e saj në fushat ndryshme të administratës apo të licitacionit e kështu me radhë. Ndjem jashtëzakonisht i kënaqur edhe nga memorandumi bashkëpunimi që nënshkruam të dy institucionet, Akademia e Studimeve Albanologjike në Tiranë dhe Agjencia e Gjuhëve në Shkup. Natyrisht ky memorandum bashkëpunimi përmban disa fusha që kanë të bëjnë me fushën e kërkimit, me fushën e studimit, në shkëmbimin e ekspertëve të gjuhës shqipe, në krijimin e mundësive të rregullimit të atyre të dhënave të cilat mungojnë hë për hë si rezultat i botimeve të fundit që kanë dalë, në shkëmbimin e teksteve të ndryshme të botimeve në dy bibliotekat tona, si dhe në organizimet e tubimeve të ndryshme të cilat do të sjellin si rezultat pasurimin e gjithë atyre që përdorin gjuhën shqipe, natyrisht gjithë shqiptarëve me të reja që vijnë nga hulumtimet e gjuhësisë në Tiranë po dhe në vende tjera. Për mua është një punë jashtëzakonisht e madhe, unë e thashtë edhe në konferencë, në një kohë ka shkurtër ka një zhvillim jashtëzakonisht të rëndësishëm kjo agjensi, e cila si tush ja ka vu shpatullat një barre kaq të rëndësishme që ka, dhe është bërë faktor kryesor në futjen e gjuhës shqipe, në njohjen e gjuhës shqipe, por edhe në atë trashëgiminë që do të jetë ndoshta për brezat në të ardhmen.
Natyrisht ndihma jonë është e pakursyer, nuk do të mungoj, edhe në të ardhmen biles do të rritet dhe do të shumëfishohet. Ne gjatë takimeve që patëm me drejtorin biseduam në detaje të gjithë aktiviteteve që do të organizohen së shpeti dhe mendoj që shumë shpejt do të kemi një kalendar të gjithë aktiviteteve për vitin 2021, po më shumë të për vitin 2022. Është një ditë e veçantë, për shkak se kjo konferencë nga Agjencia për Zbatimin e Gjuhës bëhet pikrisht në ditën ndërkombëtare të gjuhëve. Dhe ka rëndësi dhe peshën e vetë dhe vendi ku mbahet, për shkak se gjithmonë në Republikën e Maqedonisë së Veriut tashmë shqiptarët kanë bërë luftë permanente ndër shekuj që gjuha jetë gjuha shqipe të jetë gjuhë zyrtare e përdorimit në gjuhën e popullit shqiptar dhe pjesëmarrja e në konferencë të institucioneve Tiranë-Prishtinë-Shkup e begatojnë dhe e rrisin vlerën e kësaj konferencë. Dhe besoj që me kumtesat që do të trajtohen këtë konferencë nga studiusit e Mirfilt, nga këto tri qendrat shqipfolse, besoj që do të dalë një e arritur shkencore që do të jetë sugjerim për avancimin e kësaj agjencie për t'i përdor këto prurje të reja që do t'i sjellin studiusit. Po tema është jashtëzakonshme, për shkak se agjencioni vit për vit më i trajton temat e ndryshme që nesër do t'i praktikon në praktik, sepse këto prurje që do t'i sjellin studiuesit do t'jen begatim jo vetëm për zbatimin e gjuhës që do t'i shërbej kësaj agjencioni, po do t'i shërbej edhe shkencës në tërsi. Po, Sela i ka bërë themelet e këti institucioni dhe është shembul se si duhet një institucion me një njeri të duhur të hapron drejtë sukseseve. Dhe kjo agencion me këtë drejtor e ka etabluar këtë institucion them shtetror, por edhe shkencor në një anën tjetër, për shkak se pa atë shkencorën avancimi i gjuhës nuk do të jetë në atë nivelin e duhur dhe drejtore me menaxhimin briljant të këtij institucionit e ka etabluar në rangun shtetror dhe është pikë rrëfim edhe për institucionat tjera shqiptare në Tiranë dhe Prishtinë. Gazetar, publicist, studiues, jam i ftuar në këtë konferencë kushtuar ditës ndërkombëtare të përkthimit organizuar nga Agjencia për Zbatimin e Gjuhës. Edhe është një temë shumë e qelluar. U vinë në ndihmë gjuhëtarëve, përkthyesve, ndërmjetësuesve gjuhësor, interpretuesve, njerëzve të profesionit. Agjencia e ka kuptuar shumë mirë rolin e saj për të lehtësuar dhe për të mundësuar që këta profesionist të përkthimeve të gjuhës t'i kenë dyert hapur në këto konferenca, po në këto trajnime dhe është një veprimtari për çdo lëvdat. Unë them që është në vendin e caktuar njeriu i qelluar. Domethënë, diçka bën, di të vlerësoj vlerat, këshillohet me profesionist dhe besoj që background-i i tij, domethënë i shkollimit jashtë vendit, puna e tij në disa universitete të vendit edhe jashtë, e ka bërë më kreativ dhe besoj që puna që po udhëheq këto 2-3 vite në Agjencinë e Zbatimit të Gjuhës është për të lavdëruar. Unë nuk kam temë për të shtjelluar, unë do të moderoj një pjesë të konferencës ditën e nesërme, do të jenë disa referues të cilët janë përcaktuar temave interesante të terminologjisë, qoftë në ekonomi, në mjekësi, apo në fusha të ndryshme, ku ne çalojmë. Ne nuk gjejmë terme të caktuara, të mirëfillta të gjuhës shqipe, dhe i kemi pak këto terminologjinë të larushitur. Prandaj kanë ardhur edhe miq profesionist nga Kosova, nga Shqipëria dhe studiues nga vendi, që të gjejmë një gjuhë përbashkët dhe ne të flasim njësoj të gjithë. Në këtë konferencë shkencore ndërkombëtare u bë edhe prezantimi i librit në tri gjuhë.
shqip, maqedonisht dhe anglisht, shumëgjësia dhe sfidat e zbatimit të ligjit të përdorimit të gjuhëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Konferenca shkencore ndërkombëtare përfundoi ditën e 8.